që shumë e mirë, sepse është një problematike e përditshme, punta quajmë për gratë shtazana, të cilët kanë qoftë një infekcion, qoftë një dhimbje akute dhe vijnë tek mjeku dhe thotë çfarë të marr. Rregulli i artë është asnjë gjë që është kimikale, sepse për fatin e mirë mund ta quajmë, kemi shumë pak studime që vjen nga lufta e dytë botërore për sa i përket po i quajmë eksperimenteve me medikamente tek shtazana. Qartë. Dhe nga studimet atyrshme kemi vënë re që kur japim paracetamol, por edhe ibuprofen, rritim rrezikun për insuficiencat hepatike në rastin e paracetamolit, pra të dëmtojmë mëlçin, sidomos të bebit, ndërsa në rastin e ibuprofenit të rrisim rrezikun e hemoragjisë, pra shkëputjen e placentës nga mitra e nënës, lindjet e parakoshme, kështu që ju lutem grave shtatzane kur kanë dhimbje të marrin më mirë një çaj kamomili, një çaj të cilit kanë efekte kundra dhimbjes që të sues, qetësuese, por mos të marrin kemikale nga farmacia, sepse nuk kemi të dhëna që ato janë të shëndetshme dhe mund të japin efekte, sidomos për fëmijët. Doktoresha, me që jemi tek maksimumi që ishin 8 paracetamol në ditë, ka një lloj rregulli pas sa orësh duhet konsumuar njëri paracetamol të tjetrit dhe a mund të bëhet një kombinim të tipit që në fillim mund të marrë një paracetamol, më pas nëse dhimbjet bëhen pak më të forta të përdor ibuprofen dhe të kombinohen? Brenda një dite kam fjalën. Po, mund duhet i kombinojmë sidomos tek pacientët që kanë kaluar supozojmë një operacion, kanë të nevojshme një dozë të lartë medikamentesh dhe aty është justifikuar dhe kombinacione të kokteje të ndryshme të medikamenteve. Paracetamoli ka kohën e veprimit të tij 4 orë, prandaj kemi të drejtë japim deri në 8 kokra në ditë, pra në një interval pas 4 orësh pas kokrën e dytë me 500 mg. Ndërsa ibuprofeni ka kohën e veprimit 6 orë, prandaj edhe në nivelin e ditës nuk rekomandohet një dozë më e madhe se sa 4 kokra 600 mg shë pra ibuprofeni. Duhet të theksojmë që këto medikamente janë të parashikuara vetë për një përdorim të shkurtër, disa ditor, sepse kur rritim më shumë qoftë edhe se një javë, marrjen e ibuprofenit, sidomos ose të paracetamolit, më shumë fitojmë tek efektet e tyre toksike, sesa tek po që fitimi që kemi kundra dhimbjes ose acarimit, qoftë kyçeve, qoftë kemi hernie diskale që janë pacientë që dihen që kanë pothuajse çdo ditë nevojë për medikamente. Në këto raste, edhe në praktikën e përditshme ne gjithmonë më shohim tek ato mënyra se si ta mbajmë pacientin të shëndetshme duke bërë një gimnastik të kyçeve, duke shkuar bërë sport në ujë, pra notin, pra të gjitha format e tjera të cilat aktivizojmë, mund ta quajmë ato mekanizma në tru të cilat e ulin dhimbjen dhe jo të i marrim drogra, mund ta quajmë të përditshme, për ta qetësuar trurin dhe mos ta perceptoj fare dhimbjen. E kuptoj.